sofa. Fyllde mig för då min telefon och har haft. Med Pia, med Hager, med andra som inte där står. Jag falenderoj profesorin i drejtorin që vaqë në tregoj paka shumë dhe sfidave që trinë që kam pasë në kajnë. Për dalim për njëve, profesorin që vaqë potencoj që ka pasë problem më shkollu me në vizlerëshëm edhe drejtat elementarit njeri u në atë ko kanë në mbubi, po ditët e sotme nuk është se na bujna për ato drejta që atëherë kanë qenë si drejtat më mbubi. Po du me bo një ndërlidhje prej moshës, kohës kur one kanë qenë moshën e juin, ashta kohën e gjimnazit, deri të kësaj dhe e udheqi një digaster që lidhet pikresht prapë juve me rini. Në fakt, kur unë jëmë kanë moshën e juin, kemi pas probleme, të lojët, s'kemi ditë ku me umledhë me një hapsirë, ku me utugu për me bo një aktivitet, ku me majtë një ledhje me organizatë rinore, ku me organizu një konferencë, ku me bo një promovim librit, e që në atë ku edhe promovimit e librave jënë kanë të pakta se mundësit për me u botu disa libra kanë qenë shumë makta, që dalim prej atëher tash, është që tash i këzojnë këto hapsira, i këzoni jo, këto hapsira, për dhe që këni nevoj, i këni pasë dispozicion. Kemi pasë problem me fondet. Fakt, kjo një problematik që nga lidhët edhe tash, përshkak se edhe tash nuk është se jemi qytet i vogël edhe sështë që kemi fondet mëzoja për realizim të aktiviteteve, qoftë ato sportive, kulturore, rinore, qëfare do të qofshin. Mirë po, përdalem për asaj që ka qenë dhe qka është, është njëni përmirësim edhe në këtë fush. Po du me dojnë të një temë që nga preokupan mësë shumë të një vetrive, për një drejt që në shkakton shumë problematika si tri, është pikresht lëvizja lirë për tej kupive tonë. Fjala është për tej Shqipëris, Malit Zi, Macedonis, ku në lejohet, për tej këti rritit në gusht ku në lejohet. Po du mjo potencu një shambull, profesori Milazim Krasniqi, profesori gazetaris, edhe e kështë postu në faqen e ti, i ka pyt studentëve vitit dytë, veç me qitë në test këtë parë qështje, sa për juve këni visa. E dhe tha, kërkush nuk e qojtë dorër. U shku të vitet e treta, tha e njësa ligjëratën me të një të pykje, sa për juve këni visa. Asë një student i vitit dytë edhe i vitit tretë nuk, tha nuk patë visa. Qka është kjo për njëve? Kjo është një problematikë në mëze. Qka për në shkaktën pa mundësia e lëvizjes lirë? Cili për juve ka shetit për tej Shqipëris, Macedonis, Malitzi? Cili për juve ka dojnë për te? Okej, që nashta kini lind jashtë ose i një shkute t'i goshi fare fisi. Do më thonë dë, në tonë qitë taksie. Na mungën mundësia e eksplorimit vendeve të reja. Unë besoj në ato që njeri u ma shumë sën t'u po, se sa t'u lezu. Na mundu me lezu historinë anglisë, se mundu me hi Google Map, t'asht nga pranë mundësinë dhe me po, që shdo këtë Anglia, po nuk e kemi përjetu, djenjën me esë në rukëtën qyteti, me i po disa eksperienca, edhe me i po disa mundësi që tritë anglisi kanë, e na nuk i gëzojna. Jënë do për ngesa e lëvizjes të dirë në Evropë, nga ka shartu probleme të loja, në formësimin tonë si tri, po e zonë unë personalisht, pas disa ftesave që nga kanë ardhë zyrtare, nuk om lëviz në për Evropë, në për këta lejtë për qënë vendeve të Evropës nuk i kom vizitu edhe i kom 26 vjetë. Êshtë një problem që neve në formësimin të unë personal në shkakton problematika, pëse sëse kemi idejnë qëka të ndodhë me një kontinent ku në bojnë a pjesë, jemi pjesë e ati kontinenti. Qëka në shkakton tjedrë mundjesa e revizjes të lijo? Nuk kemi mundësi mu shkollu edhe për pas drejtat plota që shkanë tri kjere për Evropianë. Na shta na kena dëshirë me studiu një fush që shteti jonë nuk e ofrën atë mundësi për student, mirë për është e pa mundur me dole dhe me studiu me një shtetë tjetër për shkak pra të vizave. Është një qashtje që ka ndiku në izolimin tonë. Me po që shëjetesa, me kriju mitësi, me socializu me ta, jemi të provun prej krejtëtyne drejtave, me menoj që një prej problematikave kyqe që tri dhe sotit jënë të përjetu është pikrështja. Lëvizja e lirë, diçka që
krejt shtetet e kanë garantume me pushtetut, e kemi edhe natë garantume, mirë po, pse po na mohojt bashneve? Është fakt që jemi shtetiri edhe, shqyr, ju jeni moshe re edhe pësaj shpejt kini me përjetu kitë ndjenja, me lëviz lërshëm, me pove dhe tjera. Mirë po, shpresoj shumë që mas një viti a dytë mbohet prapë një panel një njëjtë edhe diskutohet si që është je zgjidhur, ashtu me tek që danë, u kryu, po lëvizin lërshëm. Një problem tjetër që pomenoj, e kom fut në listën e problematikave, është çështja e vendeve të punës. Është fakt që ju jeni krejt të ri në shtatë shkollave të mesme kryesisht, ose që janë fakultet falo, po ju e dini që Kosova e ka 65% të totalit popullsisë të ri, e që shumica janë fakultet. Tash, është reale që ajo papunësia identifikume, unë menoj që deri dikon nuk është, se miri që punoj në punë private, me ty ka punoj, dhe t'jo nuk punoj, se pun e konsideran veç punën e shtetit. Se pëndohet që kjo? Unë menoj që kjo po vjen për shkak të asoj që në sektorin privat, drejtat e punëtorve jenë të shkelne deri ku të shkojnë. Tash, nuk po du me i përgjithësu krejt, se ka disa kompani ose disa fusha cilat i respektoj pa ka shumë drejtat e punëtorve, mirë po është një qashtje që e ku ngrit edhe në të bime tjera ku e ku përfatësu rinin si qashtje shumë problematike. Pse një i ri kur punon ku private, nuk e konsidera vetër që është të mësumë. I kum pytë shumë prej ty nëse në ka interesu, jem ka më kurioze. Shumë prej ty në nuk e kanë orarin fiks të orë. Nuk e gëzojnë pushimin shtu në dille, e kanë një pushim rëna javës edhe ato herë ja japin pushim, herë nuk ja japin pushim, që është i tekët shepet. Ka të rysni të vazhdojnë psikologike. Të në kohën punën të rysni se kontratën jashtë këput kur dënë, se drejtate punëtorve jenë shkel në derin që atë pikë, so nuk pëmbrojnë, nuk pëmbrojnë me asë një inspektoriat, që është një problem të neve të rive. Pushime telefonis për grotë që linde, nuk i gëzojnë. Në momentin që i linde një gru edhe është të punu në sektorin private që atë i punës edhe e mërë t'i kënë e zahën sajnë. Masë i mësë fjasim edhe për paga që jenë shumë aktor të se sektorin publik. Qka duhet me bëha për këto? Tash, për funën e lëvizjes lirë, duhet me e marë liberalizimin e vizave, që besoj shpejt komendohet. Mirë po, të qashtja e sektorit privat, është një qashtje që unë e vëmë gripë në shumë të bime, shumë formate ku koma pjesë me tritë, edhe ku i ku përvatsu tritë. Edhe ku qenë pjesë e shëfri civile, edhe ku qenë pjesë e subjektit politikë. Thjesht me fuqizu inspektoriate në Ministrinë e Punës. Pse mos përbohen inspektoriat që identifikojnë nëse këto drejta për shkelen, edhe qashtjet shkojnë diri në atë pikë, so pronarët që janë, që i posedojnë të kompani, me i respektu drejtat e punëtorve në këtë sektorë. E thash edhe në fillim të asoj qka fjallime të jemi. Problemet që jëmë përbollë të kalume nuk është se i kena na, se na shkojnë alë shumë shkollë, nuk në ndalon kërkosh për kondra zina i kura jojnë, veç me mësue me shkollu, kemi në cikja zakonshme. E kemi një biblioteku, nëse kanë jekat e për libra, tash keni libra me bollëk, veç që adoni me lezu, e keni internetin. Keni shumë mundësi me përparu si persona, mirë po, prapë e thëmë, problematika më e madhe që e konsideroj tash për dritë është pamundësia e lëvizjes lirë në vendet ndryshme të Evropës për me eksploru, me u përmësu personalisht, me fitu një uri shtesë, DNI që është funksionojnë në shtete, me kriju një vizion tjetër për te qëllin gjyrave, për të qëmëris tonë, me po adishtë ndryshe, mu socializu, me rrethin e me gjvetuan edhe për te kopive të Kosovës. Nuk përdu me zgjatë të në, se zakonisht unë këtu panelet ku veç diskutojna, si kam fartë marak, si e njeri punës edhe pritaj me folj, po
e considerohasi kollat në seshë.